Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala şerfil enbiya'i vel mursalin nebina Muhammedin. Ve ala alihi ve ashabihi ve men tebiyahum bi ihsanin ila yumidini ve bat. Allah në falendroj për ti, falë dhe ndim kërkoj, dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt me drejt përveç Allah. Dhe se Muhammed e shërodo i dërguar i ti, pa që dhe më shirë Allah që është mbi të, mbi familjen e ti, mbi shumët e ti, dhe mbi të gjithë ata që i përcjedin me të mira dhe ditën e kiametit. Fillimisht e falendroj Allah në Zogjeli cili në mundsoj që të arrim këtë muaj të Ramazanit. Elus Allah në që ashtu si shë në mundsoj që të arrim këtë muaj, në mundsoj të arrim edhe fundin e ti. Dhe elus Allah në që kjo Ramazan qëtë Ramazan i shlyreve gjunahave, i rritjeve të gradave tona dhe Ramazan mundësi për neve që të fitojmë gjennetin Allah të Zogjel. Me lena Allah të Zogjel sot, do të mundohem që të trajtoj një tem që do të përmendin disa pika me lina Allah që qemë maj shkurt edhe qemë maj qart. Tema për të cilën do të flasë titullohet pse agjëroj. Do njëri mund që thotë po mirë në gjithë edimi që agjërojmë për hirtë Allah të Zogjel. Kjo është e vërtet. Pa më varësisht ne edimi urcit apo nuk edimi urcit e agjërimit, sepse ne agjërojmë, ne si besimtar vetë se urdhri Allah të Zogjel në mjafton. Kur Allah thotë agjëron, ne agjërojmë. Kur Allah thotë falu, ne falim. Kur Allah thot shkon haç, ne shkojmë haç. Kur Allah thot jep zekatin, ne japim zekatin. Pavarësisht a e di murcin apo nuk e di murcin. Pavarësisht a ka mundësi që zbulojmë diçka e cila gjendet brenda saj apo jo. Fatkeqësisht kemi njerëz të cilët zakonisht për të bindur duhet shpeshherë që të zgjerojmë që të bindemi ata sepse duhet që të binden Allah ta zgjojë. Kjo normalisht nuk është e hijshme dhe nuk duhet që të jetë pjesë besimit një besimtari. Sepse ne si besimtar ne kemi bindjen e plotë që Allahu atë që urdhëroi është e mira për ne. Dhe atë e kërkon prej neve Allahu Zotjel, pavarësisht ai dimi urtësit apo jo. Po nganjëherë Allahu Zotjel i shfaq disa prej urtësive të tij, me qëllim që robët e tij ta kuptojnë edhe më mirë realitetin e një adhurimi. Siç është shembull tash rasti i agjërimit, ku Allahu Zotjel ka përmend shpeshherë disa prej urtësive të agjërimit. E kështu që besimtarin kjo e frymëzon edhe e nxit që të shkojë më tepër edhe pas agjërimit. Edhe ta kuptojë realitetin e agjërimit me qëllim që të qetë sa më i lehtë agjërimi për të. Sepse nganjëherë neve na vështirësohen situatat, është e vërtetë. Edhe nganjëherë shkaku i punës, shkaku i kohës, shkaku i rrethanave ku jemi e kemi vështirë që ta agjërojmë. Po vetëse kur na kujtohen gjithë këto urtësi që Allahu ka përmend në Kur'an apo pejgamberi Allahut në Sunet, atëherë neve na forcojnë. Edhe pse ne realisht e dimë dhe jemi të bindur, po nganjëherë bindja ka nevojë për iman, ka nevojë për ndonjë nxit i cili edhe më shumë forcon, edhe më shumë nxit. E sot me lena Allahut unë do të flas shkurtimisht pse agjëroj. Kjo le të jetë për secilin prej neve, si mësim se pse unë agjëroj, po edhe nëse ndikush pyet edhe thot pse agjëron, atëherë besoj që më qartë do ta kesh përgjigjen se si duhet që t'ia kthesh atij. E para prej pikave, sepse unë agjëroj, është për shkak se agjërimi nuk ka të ngjashëm me të. Agjërimi nuk ka ndjeshëm me te, do thot agjërimi është një ibadet i cili kur është në pyqe me krasu me adhurimet e qera, atërë rralë prej adhurimeve që mundet të jafrot ati. Ebu Umam el Bahili e tregon një rast shumë interesant, thot që isha me pejgamberin Allahut në një prej betejave të ati. Ta pejgamberin Allahut e grumbulloj ushtrin, edhe u nisën për një betej. Normalisht kur niset për betej, ata që kanë dolën betej e synojnë që të vdesin rrugë të Allahut azza wa jall. Në këtë rast thotë Ebu Umam el Bahili, thotë që isha me pejgamberin Allahut dhe shkova i thashë Rasulullah. Tha lutë Allahun që Allahu të më japë dëshmi, do thotë që Allahu ta bëjë dëshmor, të bijë rrugë të Allahut azza wa jall. Ky ka qenë synimi i tij që dolën rrugë. Po i tha pejgamberi Allahut, çfarë i tha ti? U lut dhe i tha Allahumma sallimhum wa ghannimhum. O Zot, theja ta shëndosh emir dhe kthej si fitimtar me plaçkat e marrura prej luftës. Edhe ashtu ndodhi. Muslimant fituan, edhe u kthyen shëndosh e mirë në vendin e tyre. Herën e dytë, njëjtë pejgamberi Allahu te grumbulloi ushtrin, edhe mesi e tyre ishte edhe Ebu Umam. Edhe njëjtë kërkoi prej pejgamberit Allahut e njëjta dua u bë ashtu siç u bë herën e parë. Herën e tretë shkoi Ebu Umam i tha ja Rasulullah. Fara para kësaj herë kesh dy herë. Edhe kërkoa prej teje që Allah të më mundësoj që të bi dëshmor, po ti u lutet diçka qëtër. Ti u lutet që unë
kthehem, shëndoshim mirë, edhe me plaçka, ose me plaçka, do më thome, prej, të marur prej luftës. Tha pejgamberi Allahut azza wa jall, e ja bëri qartë atij me dije se jo çdo send për ty është e mirë. Këtë duhet ta kuptojë musliman, se në jetën e tij jo çdo send është e mirë. Ajo është e mirë, e realisht në esencë, mbas, po për ty është afatshkurt. E ka disa vepra tjera që janë shumë më të mira se sa kjo, dhe që janë dobishme për ty dhe ti ke mundësi për mirë realizua ato. E i tha ja Rasulullah, e kuptoj Ebu Umame mesazhin e pejgamberit Allahut. I tha ja Rasulullah, tha më urdhëro për një vepër që do të më fusë në xhenetin Allahut. Pasi që nuk u lutë për mua që të bëj dëshmor, atëherë ja Rasulullah, lutu për mua ose më tregon një vepër e cila është e mirë për mua dhe e vepër bie shkak që ti në xhenetin Allahut. Tha pejgamberi Allahut, tha alejke bisub. Fa innehu la mithla lahu. Fa kapu për agjërimin sepse nuk ka si agjërimi. Nuk ka të ngjashëm si agjërimi. Ebu Umame e kuptoi këtë rast se kjo vepër e tij, nëse ai kapet për agjërimin, ta agjërimi i tij është i vazhdueshëm me lenin Allahut, kjo që ka më e mira për të. Shikoni sahabët e kanë pas traditë që shkojnë ta pyesin pejgamberin Allahut për veprat e mira. Edhe kjo ka qenë interesi i tyre shpeshar. Dhe shpeshar pejgamberi Allahut kur as përgjigje atyre, përgjigje e tij ka qenë liçor. Sipas situatës, rrethonave dhe ajo që është më e mira për të. Nëse ka ekzistuar një vepër e cila është më dobishme për të, pejgamberi Allahut e ka mësuar për atë. Ata i kanë kryer obligimet fetare që i kanë pas. Po kanë kërkuar diçka shtesë e cila do të jetë shkak që të hyjnë në xhenetin Allahut dhe të rriten gradat e xhenet. E në këtë rast për Ebu Umame al-Bahili, pejgamberi Allahut i tha që o Ebu Umame, për ty është agjërimi më i mirë ose agjërimi është më i mirë dhe nuk ka të ngjashëm si kusaj. Me një transmetim tjetër thuhet që pejgamberi Allahut kur i tha Ebu Umame, tha më urdhëro me diçka, i tha pejgamberi Allahut, tha alejke bisum fa innehu la idha lahu. Tha kapo për agjërimin sepse nuk ka të barabartë me të. Me një transmetim tjetër tha ja Rasulullah, më urdhëro me një vepër e cila është e dobishme për mua. Kjo është shumë e rëndësishme. Një vepër që është e dobishme për mua. Ajo në esencë është e dobishme çdo vepër. Mirë, po janë disa vepra që unë kam fuqi, kam aftësi të i veproj. Ka shumë vepra veçera që janë të mira, po nuk u mjepet mundësia të i veproj. Nëse ti si musliman e kupton këtë realitet dhe ti përmes jo veprat edhe e shikon veten tënde ku je ti më i miri, atëherë ti ja ke qëllu me lejnë Allahut. Sepse ti e bën një punë e cila është e dobishme dhe njëkohësisht është e vazhdueshme. Se unë të urdhëroj për diçka e cila është e mirë, thonë, tamam, agjëro, a më ti e i dobë në agjërim. Ti vetë e di se s'ka mundësi për me agjëru, agjërimi dobëson. Po flasë për agjërimin a file, se agjërimin i cili është obligim nuk diskutohet. E ti tash cila është më e mira, për ty shemë më e mira është një vepër qëtë. Edhe shka për nëse ka për shpër të, me lina allot do të shtonë të mirë dhe tu dhe do të jeshë i vazhdueshme. E pejgamberi Allahut e dinte për Ebu Umame al-Bahili. Tha kapo për agjërimin. Sepse nuk ka si agjërimi, nuk ka si agjërimi në vepë, nuk ka si agjërimi në shpërblime, dhe nuk ka si agjërimi i cili i parazohet në ato mirësi që Allah zgjeri e ati që agjëron. Kjo është e para. Unë agjëroj për shak se nuk ka të barabartë si agjërimi. E dyta pse agjëroj? Unë agjëroj për shak se agjërimi është një prej adhurimeve më të larta, më të mira, më të ndershme. Allah zgjeri kur e përmendi agjërimin ia bashkangjiti vetes. Kur Allah ja bashkangjit vetës një gjë ose një adhurim, kjo e rrit vlerën. Kur Allah betohet në diçka, kjo e rrit vlerën e asaj që është betuar Allahu subhanehu ve teala. Kur Allah ja bashkangjit vetës një adhurim, siç është shembulli i agjërimit, kjo e rrit vlerën e agjërimeve karshi do thot adhurimeve tjera. Pe amesa se me një hadith ku e transmeton Buhari thot që Allahu subhanehu ve teala ka thonë që kullu amel ibn adam lehu, çdo vepër e birit Ademit i takon atij. Çdo vepër që e punon i biri Ademit i takon atij. Çdo vepër që e punon biri Ademit i takon shpërblimi atij. Do thotë që shumë fishon veprat. Përveç agjërimit. Unë shpërblej për agjërimin. Agjërimi është i veçantë. E Allahu shpërblem për agjërimin. Sipas një transmetimi tjetër që çdo vepër e biri i Ademit shumë fishon prej 1 deri në 10 e ajo deri në 700 deri në 700 shpërblime. Do thot, një vepër që e bën biri Ademit, çdo vepër që e bën biri Ademit, e ka një shpërblim. E ai shpërblim shumë fishohet deri në 10. E ajo mund që shumë fishohet deri në 700. Pse? Kret mbarat prej rrethonave, situatave, edhe prej niyetit atij personi që e ka vepruar.
Do thot që rrethonat të arrisin shpërblimin. Në jetë ta shumë fishon shpërblimin. Krej dijen përveç agjërimit. Agjërimi i takon Allahut dhe Allahu shpërblen për agjërimin. So, këtë e di veç Allah soqet. Prandaj thot Ibn Abdelberr, kjo e tregon realitetin e agjërimit karshi adhurimeve tjera. Se çfarë pozite pas ka agjërimi. E agjërimi është një prej veprave të mëdha, të larta dhe të ndershme tek Allahu soqet kur është mbytyje ibadetit të tjera. Unë agjëroj për shkak se Allahu soqet për agjërimin atë që jep, nuk e jep për adhurimet të tjera. Unë agjëroj për shkak se Allahu shpërblimet që i më jep për këtë ibadet që e kry, nuk ka mundësi që t'i jape për adhurimet e tjera. Ibn Hajeri thot, për hadithin që, hadithin kutsi, që pejgamberi Allahu tha që Allahu ka thënë që agjërimi më takon mu, dhe unë shpërblej për te, Allahu tha e veqoji njohjen e shpërblimeve për agjërimin, në krasim me adhurimet e tjera që dhjet se sa është numëri tëre. Adhurimet e tjera kër shumë fishon, Allahu e ka shpallosën, e ka qartësu. Kura shumë pyë që gjdo adhurim tjetër, thu një mirë shpërblet me një, ajo një shumë fishot me djetë, deri sot, deri 700, po ka më që edhe ma shumë, si pas rëthonave dhe situatëve, edhe një jetit ati që e vepron, se nga njerë te e ban një të mirë, pa jo mirë shpërblet me një deri 10, dikush e ban një të mirë, sikur se ti, po e ban me një vend ku ka ma shumë nevoj, se sa ti ku e kjo punu atë vend, e Allah e shumë fishon ati deri 700 shpërblime. Mirë po te agjerimi është e veçan. Allah i ka shpallos caktimin e çdo ibadeti se sa shpërblet. Përveç kur është një pyetje çështja e agjërimit, çështja e agjërimit është e veçantë. Ajo i mbetet vetëm se Allahu ta zgjel. Dhe Allahu është problem për agjërimin, dhe Allahu e di se sa është problem për atë. Andaj pejgamberi Allahu ta zgjel tha që për çdo vepër që e punon i biri Ademit shpërblet me një të mirë i shkruhet atij shumë fishohet me djet. Do thot atij shumë fishohet me djet e deri në 700. Përveç agjërimit. Agjërimi i takon Allahut dhe Allahu shpërblen për çështjen e agjërimit. E tash, nëse qenë ka situata kështu, që për agjërimin që i takon veç Allah të zëgjën, sa me ndonë ti, sa shpërblin Allah zëgjën këtë rast? Sa janë të mirët Allah? Sa mundet me qenë? Shumë, së mundet mu paramendu. Agjërimin ti që e banë, edhe unë që e banë, shpërblimin që e merë për këtë adhurim, do thotë s'ka mundësi mu paramendu se sa janë shpërblimet e ati adhurimin, veç se Allah i ti. Pra ndaj disa prej komentuze këti hadithi thanë që një prej shpërblimeve që e merë agjërusja që ditën e kiametit, kur do dare para Allah dhe ilan borqet e ti, padrejci që i ka bërë, padrejci që ilan normalisht, padrejci ilan duke i dhanë të mirat e tua, e nëse nuk ke atër i merë gjunahat e tjera. Po nëse ti ke bërë padrejci, Allah u ti merë ato të mirat, përveç e të mirat e agjërimit. Të mirat e agjërimit mbetet sepse Allah u ka thonë që agjërimi, unë përket vesh mu dhe unë është përblej për atë. Thot imam el Munawi rahimahullah, thot që fjallë Allahut ku thot që unë shpërblej për te, kjo e tregon që personin e shpërblen Allah pa mos, dhe se Allah e ka morë përsi për qaj vetë të shpërblej, pa mos pos ndë një ndërmjecuus me letë që Allah e qonë të shpërbleja, që e ka morë përsi për vetë Allah të shpërblej robin e ti, për shak se kjo është fshesi me sti dhe me së robin. Agjërimi raskush nuk e ti. Përveç se Allahu edhe robi. Ti ka mundësi me dalë jashtë, me pretendu që agjeron, edhe njerëzit me i mashtru shumë letë, mirë po të shpia jo të shkon edhe hanë edhe pi. Askush nuk e di. Askush nuk e di. E prandaj kjo është e veçantë. Lidhje mes robit edhe mes Allahut. E për këtë arsye Allahu Zotëll e ka marrë përsi për që vetë ta shpërblejë robit për shkak se është një ibadet që është i fshehtë mes robit edhe mes Allahut. Thot Ibn Recep rahimullah. Thot agjërimi në këtë rast veçohet prej gjitha adhurimeve tjera ku dihen qartë shpërblimet e agjërimit, shpërblimet e adhurimit. Përveç në këtë rast agjërimi i cili veçohet, kjo është veçuri, që Allahu Subhanehu ve Teala ka veçuar. Dhe thot Ibn Recep el-Hambeli thot që agjërimi është sabr. Sabri do të tre lloj. Kemi sabër ku është mbyqja adhurimi i Allahut. Ti s'ka mundësi me u fal pa mos pas sabër, apo? Kto është që dallon domethënë namazliun, sabri, durimi. Dikush ka mundësi me qendru 8 rekate, dikush ka mundësi me qendru 20 rekate, dikush ka mundësi me qendru fare. Pse sa shpyqet durimi. E duhet patjetër kur kryet adhurimi duhet me pas durim, sabër. E sabri do thotë është një lloj me adhurimin Allahut. Një lloj tjetër është me praktikën e gjunove. Sepse edhe praktikja e gjunot kërkon durim. Kur thuhet praktikën e gjuna, lejeni gjuna, duhet patjetër me pas durim.
Se nëse nuk ke dunim, atëre, s'ka mundësi ti për me largua se ndalese. Zatëm këtu është ajo gara që e bëjnë ata që ikin aromëve. Ka njëri që shumë leti ik, edhe ban durim, ka njëri që nuk ka mundësi për me ik. Qëse durimi ti është i dopë, edhe loj i treti durimit është durimi të caktimit Allahut. Caktimit që shaktojnë dhembje. E në këtë rast agjerimi i përfshin ato tri, edhe për shakt që është adhurim, edhe për shakt që ti duhesh të largosh ndalesave, edhe duhesh që ta privosh vetëm prej ushimit dhe prej pijes dhe prej epsheve, dhe plus asaj caktimi i Allahut për shakt se uria, edhe eqja dhe largimi prej epsheve nuk është e lehtë. Për trupin është shumë e rëndë. E këto tri i përfshin agjerimin. Prandaj Allahu thot innema yuwaffa sabiruna ajran bighayri hisab. Allahu thot që ishpërblen durimtar Allahari. Pa mos, e agjërimi është sabër. Po ashtu, agjëroj për shkak se agjëroj shkaku që kur ha iftar, gëzohem, edhe gëzohem me takimin e Allahut aso që ditën e kiametit. Për mesë se më thot që agjërusi ka dy gëzime. Njërin gëzime ka kur ha iftar, kurse gëzimin tjetër e ka kur e takon Allahun azza wa jall. Këto janë dy gëzime që e gëzojnë besimtarin. Gëzimi i parë është gëzim që e përjeton për çdo natë gjatë iftarit të tij. Gëzimi i dytë, disa thonë që është natën e bajramit. E disa thonë që është ditën kur e takon Allahun azza wa jall. Gëzimi i parë normalisht pse vjen? Gëzimi i parë vjen shkaku që agjërusi kur agjëron. Agjërusi kur agjëron, realisht nefsi jon e do ushimin, pijen edhe do niçon. E kur privohet prej ushimit, prej pijes, prej një qohë, për një kohë, edhe pastaj i jepet mundësia që ti kthehet atyre, kjo e gëzonat, e gëzon shpirtin e ti. E agjërusi me iftarin e ti që e bëm, normalisht që gëzot, sepse ha dhe pi, edhe plus asoj e shpreson shpërblimin Allahut. Kur e shpreson? E shpreson shpërblimin Allahut ditën e kiametit kur e takon Allahun azza wa jall. Kjo është gëzimi i dytë. A dita i merr shpërblimet e ti. Gëzimi i parë është gëzimi që e merë në kohën iftarit ati. Se nefsi i ti i cili është lodh, shkaku i etjes edhe shkaku i ushimin, edhe epsheve tjera, tash ka mundësi për një kohë i jepet mundësia që të shfrytëzojë ato. Kjo e gëzon, edhe në shpirt e gëzon. Gëzimi i dytë është ditën e kiametit kur e takon Allahun azza wa jall. Kjo gëzim është gëzim i veçantë. Për shkak se atë ditë i shef do thotë secili i shef shpërblimet e tij. Thotë Allahu azza wa jall: وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ هُوَ خَيْرٌ وَأَعْظَمُ أَجْرًا. Ta ju që e keni bë çdo të mirë për Allahun do ta gjeni te Allahu edhe më të mirë dhe me shpërblim më të madh. Po ashtu thot Allahu xhel, "Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara." Ta çdo të mirë që ju që e keni punu do ta gjeni për Allahun. Keni me gjet me lein Allah. Dhe po ashtu thot Allahu xhel, "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara." Ai i cili ka punu një të mirë çoft edhe sa një thërmi e gjenë me lena Allah për Allah të zëgjët ditën e kiametit. Por në agjëroj, për shak se me ardhe një iftarit të ngëzohem, se e knaqë i shpirtin tem, dhe ajo që më knaqë është shpërblimi Allah, që më ka më durim, dhe e dyta është takimi me Allah, atë ditë të ngëzohem, sepse shpresoj, shpërblimin që e marë prej agjërimit me lena Allah të zëgjët. Agjëroj, me që dhim që ta rri gradën e të devoqmeve, cila është gradën ma e lartë të ka Allah zëgjët. Allah zëgjët thotë ja veledhina aminu. Kutibe alejkum o sijamu kema kutibe ale ledhine min kablikum le allekum të tekun. O ju besimtar, juve është ardhëruar agjerimi siku se ka qeni i urdhëruar edhe maherët. Te popujt e mërshëm. Te popujt e mërshëm ka qeni i urdhëruar agjerimi që ta gjërën ka të redit. Mirë po, me ardhën e islamit, atër Allah Zogjel dhe thot e obligon agjerimin që të bëhet një muaj. Në një synim, me një qëllim. Qëllimi cilë është? Qëllimi është që robi cilë agjeron bëhet majtë vëqë. Thotë Imam el-Baghawi në komentin e këtij ajeti la'allakum tattaqun, që ju të bëjnë të devotshëm, thotë kjo nuk kupton me agjërim, sepse agjërimi është mjet i cili çon deri në devotshmëri, sepse aludon në respektin e urdhit të Allahut dhe largimi nga ndalesat e tij. Ibn Kathiri në komentin e këtij ajeti thotë për shkak se agjërimi është pastrim i trupit dhe po ashtu i ngushton rrugët e shejtanit që depërton deri te biri i Ademit. Kush e thot Imam Sadi rahimullah në komentin e këtij ajeti në fund la'allakum tattaqun, thot për shkak se agjërimi është një prej shkaqeve që çon në devotshmëri dhe kjo në këtë formë njeriu respekton urdhën e Allahut dhe largohet prej ndalesave të Allahut azza wa jall. A dini çfarë do thot devotshmëri? Takallok. Qëllimi i agjërimit është ky,
Qëllimi i agjerimit nuk është që njeriu ta praktikojë pijen e ushqimit ose ti praktikojë epshin. Qëllimi është që të arrijë devotshmëri. E si ka mundësi që të arrijë devotshmëri? Devotshmëria arrijet kur ti e kupton se çka do thot agjerimi. Kur ti e kupton se pse agjeron realisht. Kur ti e kupton se çfarë nuk kupton agjerimi jot. E në këtë rast kur ti e kupton, dhe agjerimi atë që jep shifrit, ajo ta shton imanin. Kur shtohet imani, atëherë normalisht rritet edhe veprat e tua dhe largohesh prej ndalesave me lenin Allah. Kjo ku çon? Çon devotshmëri. Devotshmëria është koka e çdo të mire. Nëse ti bësh më i mirë, edhe bësh më i devotshëm, atëherë dihet që pas asaj ka herë. Porosia e Allahut për ata që kanë qenë part edhe për të fundit, është pikërisht që kanë frikën Allahut të zgjojë. Kjo është synimi i agjërimit. Nuk është synimi i agjërimit ne ta lëmë barkun bosh, jo. Qëllimi kryesor, objektiva kryesore e agjërimit është që ne dalim më të mirë se sa kemi hyn Ramazan. Nëse ke hyn Ramazan i njëjtë dhe ke dal prej Ramazanit i njëjtë, atëherë dije që pikpyetja ka ndikuar agjërimit të tij apo jo. E nëse ke dal më ndryshe, ke dal më mirë dhe ke dal më të devotshëm, atëherë dije që ka pas hajt dhe Allahu që ti ka pranuar ato agjërime edhe ato adhurime që i ke pasën do thot gjatë muajit Ramazan. Unë agjëroj që zemra ime të pastrohet prej zilis, prej smirës, prej fllisirave që i përfshin zemra. A e dini ju që zemra ka sëmundje? Edhe sëmundjet e zemrës nuk janë të leta e në rënda. Sëmundjet e zemrës janë ato që i aprishin edhe imani njerit. Sëmundjet e zemrës janë ato që e qojnë njerin që të hyjnë për gjunaj. Sëmundjet e zemrës janë ato që bjen shka që të hyjnë njerin gjenem. E ta që ke një mundësi. Se nuk ashtë e letë pastrimi e tyre. Pastrimi e tyre kërkon devotshmëri. E duhet një mjet i cili e përkrah, i cili e shtyn, i cili e frymzon. E për të pastru zemra për gjitha të reflisirave që janë brenda, brenda saj, qoftë zilija, qoftë armicija, qoftë urreqja, qoftë zemrimi, qoftë domethënë fllisira qera që i ka zemra, e këta është një mjetë. Aja është agjerimi. Tha pejgamberi Allahu të sëmëgjeri. Agjerimi muaj të sabrit. Agjerimi muaj të sabrit. Dhe agjerimi tre ditve për çdo muaj, e largon ajo që të gjendet gjoksë. E çfarë gjendet gjoksë? Zemrimi, hidrimi, armiqësia, urreqja, smira. Ne gjithë kërkojmë mjet na mundsohet ta lojmë atë që e kemi brenda ne. E Ramazoni ta jep këtë mundësi. Agjërimi ta jep këtë mundësi. Për shkak se është i tillë që njeriu e privon prej ushqimit dhe pijes dhe poshtë prej afrimit shejtonit. Shejtoni lidhet. Mirë po dhe normalisht agjërimi është i tillë që i blokon edhe rrugët e shejtonit, që të depërtoj shumë ledejt e njëri. E ta shko mundësi që të hapen sytë e tu, edhe ta shohë është qartë se ku je ti, edhe ku është zemra jote. Si ka qenë gjenja jote para Ramazonit, si është tash në Ramazan, ku të nëzit, Allahu që ti të arruash vetën, edhe të arruash shpërblimin tanë, se shpërblimin për meru duhet luft me nefësi, edhe për me mbaj këta agjërim deri në fund, që mos na humbe dhe ta shohë shpërblimin e ti, ditën e kiametit duhet me urujt për mos me ronë gjunaj. E për mos me ronë tin gjunaj, që apën, qëtohet devotshmëria, qëtohet takvalloku, edhe qëtohet e mira. E pra ndaj, tha pejgamberi Allahut, agjërimi muaj të sabrit, e logaritin si muaj të sabrit, që nuk kupton agjërimi muaj të Ramazanit, dhe agjërimi i tre ditve për çdo muaj, e largon zemrimin e gjoksit, apo e largon çdo gjë që e fliq atë. Unë agjëroj, për shkak se agjërimi gjatë verës shpërblimin e ka, e që shpërblimin e ka në fakt ujë ose largimin e etjes ditën e kiametit, ku a dit është ditë e nxehtë, ditë ku a ditë nuk i jepet rrallë kujt që të pije edhe të ushqehet para se të hyjë në xhenet apo të hyjë në xhenem. Thoshte Ebu Derda, agjëroni një ditë të nxehtë gjatë verës për një ditë e cila do qëtë ma e nxehtë ditën e kiametit, dhe falni dy recate në errësirë për errësirën e cila do qëtë natën e varë. Thoshte Ibn Recep, për disa prej të parëve tanë kanë thënë, për ata që agjërojnë, në kanë arë disa gjurë, disa lëngë, se ata ditën e kiametit ku njerëzit do të qenë në këmbë, të dhënë llogari për Allah, 50.000 vite, a ditët disa do të ushqejnë edhe do të pinë, edhe do të hanë, e qërë do t'i pyesin dhe kanë për me thonë, pse këta po hanë edhe po pinë, e ne po qëndrojmë kështu në këmbë, në këtë nxehtë madhë, ku dielli do qëtë pak ma shumë se 1 kilometër mbi kokat e tona. E atëre do që thua se këta kanë qenë agjërushëm. Këta kanë praktisë ushqimin edhe pijen
ju kur keni hangër e kur keni pi. E normalisht nuk janë njajt, ata nuk mund që të barazon, ata që agjerojnë edhe ata që në të agjerojnë. Shikoni kafën, dilni, keni për me pa, se sa makina e ndalë për para kafenive. Shikoni, ata janë musliman. I thonë vetës jemi musliman, ama fatkesish nuk agjerojnë. Edhe pse vetës i thonë musliman. Mirë po, dilni shikoni, keni me pa. E nuk mund të shtime që një njëjtë edhe i barabart me ata që janë të tilë. Ska mundësi, ska mundësi, ska shansë. Edhe kur ashtë në pyqë është problemi. Edhe kur janë pyqë e mirësi të allohë në dunjë dhe në akhirat. Sepse këto mirësi nuk e përshin robin vëse në akhirat. Po këto mirësi normalisht e përshin robin në dunjë. E adite, ata që kanë në gjëru dhe kanë shiju e qenë këtë dunjë në veç anti kur ashtë në gjëtë. Ata adite do të hanë dhe do të pime lejnë allohë të zbëgjën. Agjeroj? Agjeroj për shak se agjerimi gjatë dimrit është prej eftoftë. Pe amiri allohë të zbëgjën me jadit thotë që agjerimi gjatë dimrit është prej eftoft. Prej është plashk, është ganimet. Mirë po, disa prej ulemave të hadithit kanë thënë që kjo hadith nuk është hadith merfu. Hadith do të që ngritë e zingjiri dhejtë e pëmësën. Po është hadith me ukuf që është fjale e sahabijut. Thoshte Omeri Radiolano, thoshte që dimri është ganimeti atyre që adhurojnë Allahun Azhajal. Prej eftoft. Çka do thotë? Pse prej eftoft? Thonë ulemot, prej eftof, zakonisht plasha ose ganimeti ku meret, meret luft. Mirë po në këtë rast agjiruesi ka mundësi ta marrë prejen eftof që nuk kupton se të arabta ka qenë kohë nxehtë. E kur ashtë përmend ftofti e ka pas për qëllim rahatin, qetësin. E do thotë që ka mundësi ti me marrë prej pa luft, pa ushit luft, pa hin luft, pa betej. E ke një ganimet të madhë prej Allahut që s'ka nevoj ti me hin luft me luftu. Jo, ajo të gjenë me lejnë Allahut. Kur? Djenë gjatë dimrit. Për shak se dita është e shkurt, e nata është e gjatë. E gjatë ditës ka mundësi me agjeru, pa mos u dëmtu fare. Pa mos u dëmtu trupi jytë fare hiq, pa mos e ndje. Mirë po shpërblimit i ka të mdo. Pra ndaj thoshin, Katados Hasan al-Basri thoshte, sa kohë mirë që është dimri për besimtarin, sepse nata shumë e gjatë, kurse ditë është shumë e shkurt për agjerim. Kurse thoshte Katada, me laqët gëzohën me ardjen e sezonit dimrit për besimtar. Për shak se gjatë natës e ka shumë letë që bëjë adhurim, kurse gjatë ditës që të agjërën. E agjërimi gjatë dimrit, është prej efto për besimtari. Agjëroj, për shak se dimrit u mjepet një mundësi të marrë shumë shpërblime për një kohë shumë shkurt. Agjëroj, për shak se agjërusi e ka luqen e ti të pranuar. Për Amiri Allah të zëmqel tha që tri luqen nuk the, luqa e prindit për fëmine vetë. Gjdo prind, nëse lutet për fëmine ti, luqa ti pranuar me një Allah. A dini shka do të luqë a ju të të pranot. Fëmija, i cili ban probleme, na ban telashin nga njëherë, e keni po shpesh, nonat e tona, fatkecisht, thot, Allah mos do shtë kajrë. Allah të thevë qafën, Allah në rritë. Allah të bëf këtë, Allah të bëf këtë. A dini ju se nëse nona, ose nëse prindi lutet për gjithësi, për fëmineve, ajo luqë eksiston mundësi shumë e madhe që të pranot. Se pranot, qëfar të ndodhe me vladin saj? Normalisht që të ndodhe problem. E kure vladi pastaj nuk e respekton. Dhe kure vladi bëhet i keq, atëre pse nona e fajson mavon vetën e saj? Ose pse nona e akuzon birin e saj? Për shak se nona realisht dut, ose prindit, përgjithësi dut më lut për hajr, edhe për mirë për fëmijën e vetë. E luqa e prindit për fëmijën nuk refuzon. Pranot, po është luqa gjërusit i cila gjëron. Pranot me lena dhot. Dhe luqa utarë. Të tri luqe nuk refuzon. Me një transmitim qëtër, thot për amë mesesem, thot që tre luqe janë të, që nuk refuzon, janë të pranura. Luqe ati që agjeron, luqe ati që është bë padrejtësi, dhe luqe autarit, nëse dikush ka bë padrejtësi. Luqe e jote, si pas një transmitimi, ngritet në qilë, qilë i nuk e refuzon. Ngritet në bere, dhe qilë i nuk e refuzon. Dhe Allah beto dhe thot, pasha krenarin time, unë do të përkraj dhe do të ndimoj, qoftë edhe pas një kohë. Të tre luqe kujdes, luqa e prindit për fëmin, luqa e gjerusit, luqa ati që është bë padrejtësi, dhe luqa, si pas që transmitimi, luqa e imamit të drejtë. Këto luqe kujdes, se këto luqe nuk refuzon. Andaj, unë e gëzonë dhe agjeroj, për shak se di që luqa imi do të pranot me lena mund. Kjo është njaja cila o mështin edhe në gëzonë, kur vjen Ramazani që unë të agjeroj. Unë agjeroj, sepse era e gojësime që del, shkaku e gjenimit është maj misës a era e miskut. E Amiri Allah thot pasha atë që shpirti Muhammedit, është në dorën e ti.
era që del prej agjëruesit, tek Allah është më e mirë se sa era e miskut. Era që del prej agjëruesit, del prej luftit ati. Sepse lufti është bosh, është i zbrazër. Mirë po pse është zbraz? A zbraz shkaku i adhurimit Allah të zbëqëm. E ka braktisë robi ushimin edhe pijen që t'i afrohet Allah të zbëqëm. Ajo der e cila, ajo erë e cila del prej gojës e agjëruesit, është më e mira se sa era e miskut të ka Allah së qërë. Sepse kjo erë të njëzit është e urejtër. Ndukush ikë nuk e do, po të Allah është shumë mirë. Të ka Allah është me pozitë shumë nartë. Sepse ajo që e banë agjërusi, ka dorë shkaku, shkaku i adhurimit ti. Pra ndaj thonë disa prej ulemave që ditën e kiametit. Allah do t'i veqoj agjëruesit, dhe do t'i ngrisi shkaku i eras o tyre. Emblema e tyre që i dalon besimtarët, që kanë agjëru ditën e kiametit, është pikrisht era e cila del prej gojës e ti. Ajo erë që agjëron, për shkak se ti nuk ka dhe nuk pi, për ta kënosh Allah në zoqen. E Allah do t'veqoj, do t'daloj ditën e kiametit dhe kanë me t'pa dhe qërë. Dhe kanë me thonë që kyqen ka i cili, pas ka agjëru shkaku i eras, që po dil ka prej gojës e ti. Mirë pa ditë e eras i do qëtë, ma e minë se sa mishku. E dini erën, ose në fakt gjakun e shehidit, gjaku i shehidit, ditën e kiametit, ose gjaku i shehidit, vjen si gjak, mirë po me erë mishku, e thonë ulemat, që era e ati që del, agjëruesit që del, era e ti prej goje, është ma e mirë, se sa era e gjaku të shehidit. Pse? Për shak se pejgamberi Allahut ka thonë, se era e gjaku të shehidit është era misk, kurse të agjëruesit ka thonë është ma e mirë se sa mishku. E prandaj thoshte Ibn Xema, rahimullah, kjo hadith tregon që era e agjëruesit është më e mirë tek Allahu se sa era e gjakut ose gjaku i shitit. Mirë po thot Ibn Xheri, pavarësisht asaj, normalisht që grada e agjëruesit me atë që bie shit nuk janë njëjta. Kjo nuk do të kupton që agjëruesi është më i mirë se sa shiti. Mirë po era që del prej gojës së tij, era është misk më e mirë se sa era e gjakut që ka dorë do thot prej që ka dorë do të thotë prej gjokë që ka dorë prej shi. E thonë ulemot, po pasi qenë ka gjendja e ti me erën që delë prej gujës, po të shkash në pyqja të namozit ti, sadakaj e ti, të ravit e ti, adhurimi që i bana gjëru si gjatë mujtë Ramazonit, si qenë ka tëre gjendja e ti, normalisht qenë ka shumë e mora, edhe pas ka shumë lirë. A gjëroj për shak që a gjërimi është mboroj nga ipshit. Agjëroj për shkak se agjërimi është mburoj nga epshet. Tha pejgamberi Allahu ta sugjel, se Allahu sugjel ka thënë që çdo vepër e birit Ademit i takon atij, përveç agjërimit është problem për të. Pastaj tha pejgamberi sasem, tha që nëse agjërimi thash mburoj, nëse është dita e ndonjërit prej gjuhëve që agjëron, tha mos të fole fjalë të turpshme. Dhe mos bërtas, e nëse ndonjëri prej njerëzve e shon ose provokon me vepra, tha le të thot, unë jam agjërushëm. A e dini që do thot kjo? Kjo është tërbije. Ashtë tërbije, është edukat. Pse? Kur je agjërushëm, nëse mdo njëri për juve agjëron, e kod ditë agjërimi, mos shaj, mos të ofenduje, mos nxere për ti fjale, cila janë fjale paturshme. E nëse dikush e provokon, e ngacmon fizikisht, apo e ngacmon psikikisht, le thot, unë jam agjërushëm, pse t'ja rikujton vetës ati që mos bije prej provokimeve ti. E ta humbesh problemin agjërimit ti. Edhe t'ja kujtoj qëtë se është agjërushëm edhe mos t'a veproj një të një. Kjo është tërbije. Agjërimit të dukon, t'ja tërbije. Të mëson, t'a ndolë gjuhën tënde që mos shash. Edhe mos t'ofendosh, e a ka mundësi kështu me arrit të vëllëvu. Ka mundësi. E agjërimit t'a pe Amelia Lota është gjunde, e si jam u gjundetun. Ta agjërimit t'a shmëburoj. Me një ditë që tërë. Për mesëm i transmitim që thonë, tha për mesëm që agjerime se jam u gjundë, tha ndo njëri për juve tha mos shoje, edhe mos veproj vepra gjajljetit, periudës ignorancës. Pse? Për shak se ka agjerus, mirë për fatkesisht, agjerimi tjerë, vesh praktisja tjesht e barkut, ushimi do thot edhe pijes, mirë për Allah nuk është nevojtar për atë. Sepse ti nëse je i njëjtë, edhe shanë, edhe ofendonë, edhe pastaj bile arsujetohë se agjerimi po qonështu, ashtë gabim? E ti sa zemron, shkaku i donit edhe thonë, po doni po amar, kjo është gënjeshtër. Nuk është e vërtet ti ke problem me nefsin tanë. Nefsin jota është i dopë, realisht, ta më në e kuptoj që cigare është ves, mirë po cigare është ves, mirë po nuk do thotë kjo që ti me shohë.
Ne nuk do thot që ti me partit, dhe nuk do thot që ti me hitë të shpia jote dhe kre shpijen me dhez me kal, shaku se tip se tash i agjerushme dhe përpje cigarja. Kjo nuk është normal. Agjerimi jote shkot. Agjerimi të edukon, agjerimi të mëson. Agjerimi praktikisht të mëson se si ti duhesh me u përmisu, edhe duhesh me u ndryshu, edhe këtë duhesh me realizu me nejnë Allah të zë gjithë. E kjo është e që të mëson ty, agjerimi dhe kjo është e cila të përja me nejnë Allah të si një më tha, gjënë në është, agjerimi është mërëshme. E ditë që të përja sësem, të agjerimi të është mërëshme. Namazi, ose sadakaj, e tha e fikë gjënon, e fshin, kurse agjerimi, kurse namazi, është dëshmi, dëshmi e qëkaj, dëshmi i imanit, a i cili falet ka iman, e pa a i cili nuk falet qëka pa, me qëka e dëshmon imanin e ti? A i duhet me u këthi vetë vetës vetë, me të regu se me qëka e dëshmon imanin e ti? Si do qoftë? A i që ka arë në ditë, që është mburoj, ulemat thonë, shkurtimisht, ulemat thonë që qëllimi është që agjerimi e mbronë në robin, është mbules për te, është perde për te, perde e shka ku i epshe dhe tekave të ti. Agjerimi çka ban? Agjerimi e mposht nefsin e ti. Dhe i thyen epshin. E ke pa kur agjeron ndryshon çështja jote, perceptimi jot rreth epshin. Edhe ndryshon çështja jote kur ashim pyetje do thot nefsi jot, pse se ti agjeron, e privon veten tënde, e përmban veten tënde prej ushimit, prej pijes edhe prej afrimit do thot prej një çot. E në këtë rast çka ban? Këtë rast nefsi jot dobësohet, e thyen ti epshin tënd. Edhe e mposht nefsin tënd, edhe ti ke fuqi me kontrollu veten tënde. E kur ke kontroll mbi vetën tënde, atëherë shumë është më lehtë me kontrolluar fodorin tënd edhe mendimet e tua dhe veprimet e tua. E prandaj thon disa prej dietarëve që agjerimi është mburoj, mburoj prej gjunave, që mos pije robin gjunave, dhe mburoj prej asaj që të folit diçka keq apo të veproj diçka keq. E agjerimi çka bën? Agjerimi e mbron robin, e mbron do thot agjerusin. Allahu thot mostainu bis sabri wa salam. Kërkoni ndihmë me namaz edhe me sabër. Ulema thonë, këtu për qëllim është agjerimi. Kërkon ndihmën e Allahut me namaz edhe kërkoj me agjerim, sepse këto dy adhurime janë faktorë që e fërçojnë besimtarin. E në veçanti, kur ka sprova, i riu që ende nuk ka shmartu, dhe ka nevoj për martesë, cila ishte porosia për mesasem, ja ma shara shëbat. Me njështë ta minku me lba të feljet të zëvëq, o ju tri, kush nuk ka mundësi, kush ka mundësi, që të martohet dhe të martohet. Fe inne u agdhatu lil basar, sepse është ma e mira për synën, u ahsadu lil farsh, edhe e ruan organin. Tha, e kush nuk ka mundësi, let kapet për agjerimi. Pse? Për shak se agjerimi i blokon rrugë të shejtanit. Edhe ma let e ka që ta mposhte nefsin i riu. E prandaj, kur ti agjeron, ti je më i fort, edhe e mposh nefsin tanë. Unë agjeroj, për shak se agjerimi është mburoj, prej gjunave dhe mburoj, Boroj e imja që unë t'i kthejmë Allahut me sinceritet. Epshim nuk ka dominim bi mu. Epshim është ajt që unë e dominoj e jo aj mu. A dini me qka e në të ratakum? Ose me qka është të ratakum gjenemi? Me epshim. Gjeneti është me vërshirësi, kurse gjenemi me epshim. E ti kur imposht epshet e tu, atëre hapët të ere gjenetit të Allahut të së qërë. E thoshin disa dhe me këtë bërë përfundoj, për fjallë në Allahut kullu vëshre buheni em, bima eslehtun fil e jamil khalje, hani dhe pini, Për atë që keni praktisë në ditët e mëhershme, thonë komentuesit e këtij ajeti, thonë që qëllimi është paraqitjet. Hani dhe pini dhe kënaqu, shkaku i asaj që ju keni praktisë epshin tuaj në dunjë, ushqimin dhe pijen. Hani tash në xhenetin e Allahut dhe kënaqu me atë mirësi që Allahu i ka përgatitur për ju. Kjo ishte pjesa e parë për shakos, inshallah me lin Allahut, vazhdojmë ligjëratën e nashme, sepse unë agjore. Këto ishin 11 pika, besoj që ishin qarta, me lin Allahut do të shohim edhe disa të tjera, që ta kemi një pasqyrë më qartë sepse unë agjeroj. E lusë Allahun që agjerimin tonë Allah të në leson, dhe lusë Allahun që Allah mos të privojë nga agjerimin, dhe lusë Allahun që Allah të nashpërblej pa mas për agjerimin tonë, dhe lusë Allahun që agjerimin të bjeshkak, që të përmirësot morali jonë, si edhe jonë edukata jonë, dhe lusë Allahun që të nashlojt dhe vëshmarin, dhe lusë Allahun që ashtu si shë në bashkoj sot, në bashkoj në gjënetit e ti, wa kuli kolla dhe ustakfirullahi li vë lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.